Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, tha se prodhimet vendore duhet të fuqizohen. Ai këto komente i bëri gjatë një vizite në bizneset në Pej. Unë inkurajoj gjithë prodhuesit të ndjekin shembullin e këtij njeriu, e cili është një biznesmen i jashtëzakonshëm. Kene parasysh vetëm veprimtarinë prodhuese, kjo do të jetë drejtimi jonë. Prodhim, punësim trime, lutë pa kompromis kundër korrupsionit dhe dukurive negative nepotizmit. Ndërkësh në anën tjetër, Ramiz Kelmendi tha se ndjet i lumtur me vizitën e Veselit te kompania e djalit të tij, ku tha se kjo vetëm sa e shton mbështetjen nga liderët tonë politik. Ne jemi jashtëzakonisht kënaqur me vizitën. Është mirë që liderët edhe politik edhe partijak e pasurojnë pamjen, domethënë duke parë pasurojnë edhe një urit mbi ekonominë që është në vendin tonë, në mënyrë që të shtojnë mbështetjen edhe vazhdueshme, sidomos në veçanti për prodhimin e Kosovës. Unë besoj që zoti Veseli e ka bërë edhe këtë punë drejt tash, do ta bëjë edhe të ardhmen. Në fund, Veseli tha se kjo punë që po bëhet në EGI Group është shumë inkurajuese, po ashtu edhe për të rinjt kosovarë.